Opozita ngre shqetësimin se reforma territoriale e iniciuar nga qeveria Rama do të ndikojë në sistemin zgjedhor. Deklarata u bë nga deputeti demokrat Oert Bylybashi në mbledhjen e Komisionit të Ligjeve gjatë një seance dëgjimore me ministrin për çështjet vendore Bledi Çuçi. Mos ky afat është më i shkurtër se duhet, pra zgjedhjet e ardhshme vendore nuk duhet të jenë objektivi për përfundimin e kësaj reforme. Do të kishte kjo një impact në mënyrën se në rezultatin zgjedhor që do të dalë, pra mos ka një agjendë politike, do thoni jo. Po do doja kujtë të përgjigjen duhet ditë me këtë. Si afat është menduar që e gjithë reforma të mbyllet të brënda, po themi, gushtit të vitit tjetër, sepse jemi kurzuar dhe nga ligji që të paktën 6 muaj për para zgjedhjeve vendore, ne të mos kemi ndryshime apo propozime ndryshime kufish. Lidhur me zhvillimin e territorit, përfaqësuesit e opozitës vlerësuan si antiligjor vendimin e Këshillit të Rregullim të Territorit për pezullimin e dhënieve të lejeve të ndërtimit nga pushteti vendor. Mendoj që këto vendimarrje janë marrë pa respektuar as pak çfarë thotë progres raporti. Por kjo është ajo që mendoj unë dhe kolegët tjerë. Në vlerësimin tuaj, duke qenë se kjo, nëse nuk ka ndodhur ky konsultim, është cënim i autonomisë vendore. Çfarë impakti mendoni ju ka eventualisht cënimi i autonomisë vendore në procesin e integrimit të vendit? Ju e keni bërë konsult zero me shoqata? Dhe gjithë kurorës Tiranës, të gjithë komunave dhe njësive vendore, i ka hequr të drejtën për dhënë leje ndërtimi. Tani, pyetjet që kanë të bëjnë me këtë çështje janë, politika që po ndjek ministria juaj, bashkë me kryeministrin për sipër, janë të njëjtën frymë me atë që kërkon progres raporti, apo nuk janë në atë frymë? Ministri Çuçi nuk diti ti përgjigje këtyre pretendimeve. Unë mund kem përgjigje, por nuk është në mandatin tim për t'i dhënë përgjigje të drejt për drejta çështjeve që lidhen me veprime që janë ndërmarrë në sektorin e planifikimit urban. Para deputetëve, përfaqësuesi i qeverisë tha se parashikohet që shumë nga komunat aktuale të mos ekzistojnë më për shkak të efektit financiar në buxhetin e shtetit. Por Çuçi këmbgulis se Shqipëria ka nevojë urgjente për reformë territoriale. Faleminderit për sot.